14 majt, pa dyshim patëm probleme serioze. Presione mbi administratën, përdorim bandash dhe të fortësh, përdorim oligarkësh, deri dhe sistem elektronik defektoz. Por, unë them se para gjithash, ne duhet shohim nga vetja. Ne duhet të analizojmë me seriozitet efektet e përçarjes Partisë Demokratike në rezultatin e zgjedhjeve. Ne duhet vlerësojmë si duhet punën e bërë në teren nga strukturat e partisë, impenjimin e gjithë secilit, kontributin e gjithë secilit për të kuptuar çfarë shkoi keq dhe çfarë shkoi siç duhet. Në shenjë reflektimi dhe përgjegjshmërie, kam vendosur të largohem nga drejtimi i partisë dhe po ashtu nga pozicioni drejtues në grupin parlamentar.